Kush janë katër lojtarët tuaj kryesorë të preferuar të Shqipërisë në këtë kampionat edhe pse? Janë më shumë se 4, janë 11. Okej, le të themi 4, ndoshta. Bisha 4. Cilët janë ata? Cilat mendon se megjithëse ajo është lojë që bëhet në skuadër edhe çdo kush ka rolin e vet pa diskutueshëm, po cilat mendon se pikat më të forta në një në pozicionet e ndeshjes së futbollit, e një skuadre futbolli në fushë? Sulmusët, Gjimshiti, mbrojtësi i kombëtares, që është një nga pikat e forta të kombëtares tonë, është një lojtar që jep siguri edhe mjaft qëndrueshmëri në skuadër. Armando Broja, një nga talentet më të mëdhenj të kombëtares që kemi për momentin, një djalë i ri, por që rikthehet në kombëtare për të treguar se kush është në të vërtetë. Tjetër? Tani kush do aktivizohet tjetër? Hysaj, një nga mbrojtësit që ne besojmë që do të jetë në formacion edhe pse është në palotazh. Besoj që do t'i japim më të mirën edhe pse ka patur disa luhatje në disa ndeshje dhe natyrisht Kortieri që gjithmonë ka qenë pikë e fortë e Shqipërisë. Pavarësisht se kush do të aktivizohet sot, un them që do t'rregoj se kush është. Bukur. Ditmar. Thank you.